Me që Hasan Prishtina nuk ishte në burg të mbyllur, ai me një rast i u shmangërojeve dhe kalon në Austro-Hungari, por pasi nuk kishte pasaport dhe dokumente tjera, kthehet nga autoritetet austriake në Serbi. Por Vjena zyrtare ishte filluar të interesohej për refugjatat shqiptar. Kërkonte nga shërbimet kufitare që një herë të mbahen këto refugjat derisa të sigurohet identiteti i tyre dhe mandej të vendoset çdo të bëhet me ta. Në 23 prill, Nikola Pashiqi do të liroj të arrestuarit me shpresë se ata do të ndikojnë në qetësimin e shqiptarve ose se Hasani nuk do të linte pasurinë e madhe që e kishte dhe do të nënshtrohej, e bashkë me të edhe Drenica, të cilës i druhej Serbia. Në këtë drejtim kanë pas dorë edhe fuqitë e mëdha. Dita që u lirua Hasan Prishtina përkon me dorëzimin e shkodrës nga Esat Pasha në duart të Malit të Zi. Pas lirimit, Hasan Prishtina kaloi në ofenziv diplomatike në Austro-Hungari për të ngritur zërin ndaj padrejtësive që ju bën Shqipërisë në konferencën e Londrës, që ndryshe e quanin si konference e varmihësve të Shqipërisë. Hasan Prishtina u kthye në Shqipëri më 16 korrik së bashku me Ismail Qemalin, duke ardhur nga Triesta në Vlorë dhe u emërua ministri i bujqësisë. Hasani do të përpiqet për një Shqipëri borgjeze demokratike nacionale, ashtu siç e kishte skalitur në programin e tij politik. Por Ismail Qemali nuk ishte në gjendje të realizojë programin e Hasan Prishtinës, u tërhoq dhe i ala qeverisjen Prinz Vidit, kurse Hasan Prishtina do të organizojë rezistencë në Malsin e Gjakovës ndaj pushtetit sërb. Hasan Prishtina në qeverinë shqiptare të Turhan Pashës u emërua ministri post telegrafit. Ndonë saj nuk do të merret me resorin që u caktua, por me fatin e bashkëadhetarëve të tij që mbeten jashtë shtetit, për të cilët diplomatët austro-hungarës mendonin se ju kanë mbetur vetëm dy rrugë: njërën të serbizohen dhe tjetrën të migrojnë në Turqi. Si pas rëfimeve gjyshit tim, i cili ka qenë ushtar i Serbijës të parë, ka shku, edhe është në zonë rëpë, edhe është si zhduku në u trajtu. Pre vitit 1913 dhe vitit 1918 ka qenë si i zhduku. E si pas rëfimeve tina, a i thështë, kër është në zonë rëpë, kena qenë 2700 rës dhe 13 shqiptarë në ato lëgurët aty. Mirë po me diplomacinë e Hasan Prishtinës edhe interesimi tyne për shqiptarë ku dërë që kanë qene për lëgore aty, ka shku edhe i ka vizetu. Mirë po kur ka shku atë në lëgore, atë kanë qene të raskapitën, lodhën edhe nuk e ka njërë gjyshën. Se na jem familje 200 vjetë, apo mujnë me thotë 300 vjetë jem familje të lidhën me këtë familje. E gjyshe e ka njuftë. Edhe ja ka përmenë emnin, kur u këthy e ka pyte. Po tja, po na, unë e morë me një deputet parlamentit tërkë. A e përmenë edhe emnin e ti, Ramadan Amboshi. Edhe kur ka morë, ka kuptu që janë ata të burgosën. Në meshën e 2700 rëzve, ka morë vendem edhe aj me diplomacinë e ti i ka ndjerë 13. Ata shqiptori i di edhe emnin e mbi emnin. Qarqet diplomatike austro-hungareze, italiane e gjermane. Von kuptuan se ishin shkel interesat e tyre gjatë realizimit të intereseve të Anglisë, Rusisë dhe Francës në ndarjen e Ballkanit. Andaj filluan të kenë mirë kuptim për kërkesat e shqiptarëve. Hasan Prishtina hetoi këtë ndryshim të kursit diplomatik të tyre. Dhe me që ishte përfaqësues i lëvizjes kombëtare shqiptare në Kosovë, së bashku me Mehmet Pash Derallën, Isa Boletinin dhe Bajram Curin, i hynë përgatitjes së një lufte çlirimtare të Kosovës dhe Maqedonisë. Hasan Prishtina në fakt është një ndër figurat kryesore të historisë e popullit shqiptar të shekullit të 20. Veprimtaria e tij është e gjithanshme, është diplomatike, është në organizimin e kryengritjeve dhe në organizimin e mësimit në dhe shkollës shqipe, do thotë në shumë fusha. Ai dallohet sidomos si udhëhesi kryengritës e vitit 1912 në Kosovë, pastaj në vjeshtën e vitit 1912 do ta gjejmë në përpjekje për mbrojtjen e Kosovës nga luftat ballkanike ku shovinistët fqinj përpiqeshin ta glabranin Kosovën.
Ata deshën ta shfrytëzojnë rastin e sulmit të Austro-Hungarisë ndaj Serbisë që u realizua me 28 korrik të vitit 1914 dhe me një njësit lufttarësh kosovar me 6 gusht u nisën për kufirin shqiptarosën. Serbia me njëherë reagoi te qeveria shqiptare, kurse ndërkohë Hasan Prishtina e çliroi bregun e matit. Lufte e parë botërore nuk do i ndryshoi fatin popullit shqiptar, mbase ekzistonte rrezik i shlyerjes së hartës së Shqipërisë londinese. Me që qeveria sërbe dhe malazijase okuponin territore të saj, e nga ana tjetër propagandonin miqësi, fqinësi dhe bashkëtesë. Shqiptarët e kuptonin dinakrinë e tyre sepse ende i kishin të freskëta kujtimet nga masakrat sërbe. Në rrethanat e ndërlikuara të Ballkanit ku nuk pritej asgjë, edhe nga Komisioni i Kontrollit Ndërkombëtar. Çështjes kombëtare i qëndroi besnik Hasan Prishtina. Në 10 qershor të 1916-ës u shkruajtën përfaqësuese të fuqive të mëdha që të marrin në mbrojtje tërësinë territoriale të Shqipërisë. Hasan Prishtina si përfaqësues i popullit të vet në nëntor të vitit 16 shtroi kërkesa të ngutshme para organeve ushtarake austro-hungareze për bashkimin e të gjitha viseve shqiptare në një njësi shtetërore administrative në administrimin e Vienës. Aski robërues nuk i pranoi kërkesat e Hasan Prishtinës. Mirpo në viset shqiptare në Austro-Hungari, fal Hasan Prishtinës në gjithë dragës e bajramësorit, u dhanë mundësi të shumta për zhvillimin e mendimit dhe kulturës shqiptare. Perandori austriak i kishte garantuar Hasan Prishtinës se nëse fiton luftën, Shqipëria do të mbetet e bashkuar në kufit etnik. Në fund të vitit 1917, Hasan Prishtina kishte shkuar në Shkup për të aktivizuar lëvizjet kombëtare shqiptare. Shkupi aso kohe ishte qyteti më i madh i banuar me shqiptarë, kurse gjuhë kryesore e vendit ishte gjuha shqipe. Në Shkup i ranë në gjurmë policia bullgare dhe e burgosi, ku e mbanin në regjim të rënd dhe nën kujdesje të madhe. Ata kishin vendosur ta zhdukin, por Hasan Prishtina theu dritaren e qelizë dhe ikë, donë si i lënduar në njërën këmbë, a i shputoj nga burgu. Hasan Prishtina i kushtoi rëndësi të madhe ardhmërisë dhe mbrojtjes së vendeve shqiptare nga invazionet e huaja. E kishte të qartë se lufta e parë botërore do të përfundoj dhe mori lejen e Vienës për të formuar një regjiment ushtarak shqiptar i cili do të kujdeset për ardhmërinë e Kosovës. Në të ashtu quajtërën ushtri e Hasan Prishtinës, përveç ndonjë instruktori austro-hungares, kuadri tjetër ishte shqiptar dhe komanda ushtrohej në gjuhën shqipe. Së këndemi, viset shqiptare nën okupimin austro-hungares midis 1916 dhe 1918 gëzuan një autonomi, andaj Hasan Prishtina kërkonte që Viena të përdoret për interes të ardhmërisë së popullit shqiptar. Këtë e dëshmon në një intervistë dhënë një gazetari austriak në prill të vitit 1918, ku thotë: Mësajet e monarkisë u qelën ndërne qindra shkollësh, u ndreqën rruga, e u kryun gjithë farpunë në shqiptetrije, ndën administratën austro-hungare. Kemi një të tillë autonomi që se kemi njohë të korë. Zyret gjinden në duart e shqiptarëve, e këso dore administrata e vendit po shkon fort mbarë në të gjitha degat e administratës. U vështru se shqiptarët janë në punës të mirë e të vjefshme. Dhe pas përfundimit të luftës së parë botërore, Hasan Prishtina do të jetë njëri ndër anëtarët më aktiv të Komitetit Mbrojtja Kombëtare të Kosovës. Komiteti Mbrojtja Kombëtare të Kosovës në fakt ishte organizata më e fuqishme e formuar në Shkodër në vitin 1918. Në fakt kjo ishte si ta themi qeveri e Kosovës e formuar në Shkodër. Ky komitet luajti rol shumë të rëndësishëm në mbrojtjen e të drejtave të popullatës të Kosovës si në arenën ndërkombëtare, si në organizimin e kryengritjeve të ndryshme luftarake. Hasan Prishtina ndonëse nuk ishte një ndër si të themi udhëhesit në këtë organizat, roli i tij ishte shumë i madh, roli i tij ishte shumë aktiv. Këtë e dëshmon e dhana që ky komitet e cakton Hasan Prishtinën si përfaqësues i Kosovës në konferencën e paqes në Versaj. Sepse
Nga gjitha ato delegacione që ishin në konferencën e paqes në Versaj, nuk kishte përfaqësues nga Kosova. Kana tjetër Hasan Prishtina i dinte mirë veprimet mashtruese të sërbëve dhe si njohës dhe diplomat tani më i rregjur mbështeste Austrinë. Duke patur parasysh se popujt e vegjël duhet të kenë mbështetje nga të mëdhenjtë në realizimin e intereseve të veta. Nën udhëheqjen e Hasan Prishtinës, intelektualet e Kosovës të bashkuar legalisht në organizatën bashkimi dhe ilegalisht në Komitetin e Kosovës e hartuan një hartë për shtrirjen e popullit shqiptar, si mas kompakte mbi 80% të popullsisë përgjithshme, të cilën e quajtën hartë etnike e shqiptarve, përkatësisht e Shqipërisë. Këtë dokument hartografik u a prezentuan fuqive të mëdha. Hasan Prishtina vepronte legalisht në ngritjen kulturore, por ilegalisht punonte në formimin e forcave të armatosura kundër pushtetit austriak e bulgar të viteve tonë. Këtu mund të përmendim njësitë të udhëhequra nga Ilaz Reçaku, Shaqir Smrake e Azem Bejte, që vepronin midis viteve 1915-1918, që de facto ishin njësitë e Hasan Prishtinës. Më 18 dhjetor, 1918, Hasan Prishtina, me që e kishte humbër besimin në drejtsinë e fuqive evropiane, i u drejtua kryetarit të SBA-ve Wilson, i cili ishte pjesëmarrës në konferencën e paqes në Paris, e cila do të fillonte me punë më 18 janar 1919. 18 dhjetor vitit 1918, kemi një telegram të tij dërguar presidentit amerikan Wilson, ku kërkon mbrojtjen e qeshës shqiptare të shqiptarëve të mbetur jashtë kufive londinez në paqen e Versajës. Dhe Hasan Prishtina do thotë, ndonë se unis si përfaqësues si Komitetit të Kosovës për të shkuar në konferencën e paqes në Versaj, fillimisht ai nuk mundi të arri atje, ai unis dhe nga Roma i shkruan të Hoxh Kadri Prishtinës, kryetarit të Komitetit Mbrojtja Kombëtare të Kosovës, arsyen e mos arritjes së tij për në Paris, në paqen e Versajës. Sidoqoftë, Më von, Hasan Prishtina do të jetë në vjeshtë e vitit 1919, para dyerve të konferences paqes së Versajës, duke shpërndarë materiale të ndryshme për mbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve të Kosovës dhe pjesëve të tjera të mbetura jashtë Shqipërisë londineze. Sekondemi nga fillimi i vitit 1919, nisi fill odiseada e Hasan Prishtinës deri në vdekje. Gjatë kësaj kohe, ai qëndron nëpër Evropë, në male, në katakombe, gjithmonë në rreziqe për jetën e tij të përvuajtur, por për habin ton, i pathyeshëm në idealet e veta madhështore njerëzore. Hasan Prishtina nga Roma i shkruan Sotir Kolës: Konferenca e paqes do të vendosë gjithashtu për fatin e popullit tonë. Ne dëshirojmë që të gjithë shqiptarët të bashkohen në një shtet të pavarur, sipas parimit të sovranitetit të parimit kombëtar. Në këtë moment historik, ju lutem të mos harroni shqiptarët e Kosovës. Dëshira e tyne, ma e zjarë, është bashkimi me të gjithë shqiptarët në një atdhe të lirë. Këtë kohë shqiptarët organizonin rezistencën ndaj mbretërisë serbokrato-slovene, kurse autoritetet shtetërore mundoheshin t'i përçarin ata. Duke ditur se Hasan Prishtina është udhëheqës ideologjik, politik dhe ushtarak i rezistencës, qarqet e larta ushtarake urdhëronin që derisa zgjat konferenca e paqes, të mos ketë gjak derdhe në viset shqiptare. Pas lidhjes së paqes, mund të merren aksione kundër tyre. Hasan Prishtina shkonte nga një vend i Evropës në një tjetër, duke u angazhuar për ardhmërinë e kombit tonë. Çështjen shqiptare në konferencën e paqes së Versajit, ku Haptas kërkoi që Kosova edhe të gjitha trevat shqiptare të mbetura në ish Jugosllavi të bashkohen shtetit kombëtar. Mori pjesë edhe në lidhjen e kombes, si antari Komitetit Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, ku edhe aty diskutoi paraqiti çështjen shqiptare si një çështje të pazgjidhur dhe kërkoi fuqishëm që kjo çështje një herë të zgjidhet. Më 5 shtator 1919 u bëri një vështrim ligjeve greke dhe italiane dhe konstatoi se italianët janë marrë vesh me grekët për ndarjen e viseve të Shqipërisë, kurse fajin i angërkoi Esat Pasha Toptanit, qeverisë së poshtër të Durrësit. Me që konferenca e Parisit çështjen shqiptare do ta shqyrtoi vetëm nga dhjetori i vitit 1919, Hasan Prishtina me anë të Xhemail Ag Berishës dhe Sadik Ramës
i hyri përgatitjes së një kryengritje masive në viset e shalës së Bajgorës dhe të Lapit. Shqiptarët e kësaj ane haptas deklaronin se nuk e njohin pushtetin sërb. Mirë po për të organizuar një kryengritje të përgjithshme në viset e okupuara, se pari duhej unitet politik i krerëve që udhëheqnin punët diplomatike e shtetin shqiptar. Kjo unitet nuk ekzistonte fare. Hasan Prishtina ishte një ndër organizatorët e kryengritjes së vitit 1919 në Kosovë. Pas dështimit të kësaj kryengritje, aktiviteti Hasan Prishtinës njihet edhe në aspektin diplomatik. Do thotë, ai është edhe si deputet në kuvendin kombëtar të Shqipërisë, ku mbron me dinjitet të drejtat e shqiptarëve të mbetur jashtë kufive londineze. Hasan Prishtina i kritikonte si udhëheqësinë e Shqipërisë londineze, ashtu edhe antarët e komiteteve të cilët nuk vepronin drejt, kurse ata i filluan shpifjet ndaj Hasan Prishtinës. Andaj me një rast ai do të shkruan. Mendova për një çast se si do të mund të shpëtohet ky adheu ynë i mirë me këta njerëz të degeneruar dhe u dëshprova. Por vendosa ti pres me një të qeshur ironik këto shpifje të poshtra, larg logjikës e moralit. Morali im nuk ka për të tronditë as për një fuqie. Hasan Prishtina i vendosur thotë: Unë s'kam mendue kur tosk e geg, por as do të mendoj. Në sytë e mi, çka janë gegët, pa ato janë toskët. Por mirësht, disa tosk që i shikojnë punët superficialisht, ndjekin një tjetër politik dhe bijen në një gabim politik që sufalet. Ja heroj tanë të Durrësit, pa ditur i e bijen këtyn e vegla. Nga ana tjetër, ushtria dhe policia Jugosllave jep urdhër nëse në ndonjë fshat të Kosovës kërset pushka me hir apo pa hir, ai fshat do të fshihet nga faqja e dhëmit. Kështu fillon fushata kundër shqiptarëve në vitet e 20-ta. Hasan Prishtina duke përqendruar luftën kundër robërisë jugoslave në Kosovë. Ndër të parët e filloi luftën kundër qeverisë tradhtare të Esat Pashtoptanit dhe kontriboi për shpërndarjen e kësaj qeverie. Kurse iniciativën për thirrjen e një kongresi kombëtar Hasan Prishtina i kishte filluar më 27 tor 1919, kur së bashku me profesorin Osman Muderizi dhe me dy shok tjerë i u drejtuan me kërkesë nën prefekturës së Tiranës. Bledhja nuk u mbajt me që vendi i mbajtjes u caktua Durrësi, kurse kërkohej që programi të jetë paraprakisht i njohur dhe me leje të komandës ushtarake italiane. Megjithatë, Hasan Prishtina me Sotir Pecin e disa tjerë i vazhduan përgatitjet në Tiranë për kuvendin kombëtar, i cili u mbajt pa leje të qeverisë së Durrësit. Kongresi u mbajt në Lushnjë një prenjës të 31 janar 1920. Kongresi kombëtar në Lushnjë zgjodhi këshillin e lartë prej 4 krerëve, të cilët përfaqësonin 4 fetë në Shqipëri: Aqif Pash Elbasanin Bektashi, Abdi Bey Toptanin Suni, Mihail Turtulin Ortodoks dhe Imzot Bumçin Katolik. U zgjodh edhe qeveri në kryen e Ilaz Bey Vrioni. Edhe përpjekjet për thirrjen e Kongresit të Lushnjës nuk dhan rezultat që të merren aksione për çlirimin e shqiptarëve që tani më ishin në Jugosllavi. As mos marrveshjet italo-jugoslave nuk i dhan shpresë Hasan Prishtinës se i takon çështjes së Kosovës. Në një letër që i dërgoi Hoxh Kadris më 16 qershor 1920 nga Roma, volli pesm e helm kundër qeverisë së Shqipërisë, e cila çështjen e shqiptarëve në Jugosllavi e linte si çështje të dorës së dytë. Kur pas e Roma nuk i kundërvihe Jugosllavisë, Hasan Prishtina shkoi në Rije dhe u takua me një poet revolucionar italian, Gabriel D'Annunzio, i cili ishte frymëzues i Komitetit Irredentist Ballkanik. Lëvizja që do t'i prindte Hasan Prishtina do të kishte karakter sociodemokrat të popujve të robruar në Jugosllavi. Kryengritja që do të fillonte me 15 gusht 1920 në viset e Matit dhe Dibrës, reku duhet të përhapet në Kosovë dhe Maqedoni, dhe Bajram Curit i shkruan se plasje e kryengritjes duhet të jetë së bashku me atë në Maqedoni dhe me atë të komunistëve, tregon qartë genialitetin strategjik të një luftaraku të skalitur. Hasan Prishtina në këto rrethana kërkon ndihmë nga Tirana, por ata i përgjigjen negativisht dhe i shkon në Evropë dhe pas dy ditësh në limanin e Shëngjirin. Arritën 2 anije me material ushtarak nga Rijeka,
Ato ishin dhurat nga Gabriel D'Annunzio, të cilat i soli dervish Mitrovica, por qeveria e Shqipërisë urdhëroi që armët të ktheheshin nga kishin ardhur. Kur kërkoi sqarime për veprimin e qeverisë, ata i shpjeguan se Beogradi ka protestuar. Tani çdo gjë ju bëhet qartë dhe kthehet te i dëshpëruar. Nga këto aktivitete ushtarake të shqiptarëve me një organizim më të mirë, mund të kishte sukses, sepse ato luftonin për të drejtat e veta dhe në vatrat e tyre. Dhe çdo kull, çdo gur, çdo lis e çdo kaçube ishte aliat i tyre dhe të merri pushtuesit. Hasan Prishtina nuk ndaloi në organizim të kryenvitjeve, andaj riorganizoi Komitetin Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, duke e quajtur Mbrojtja Kombëtare e Kosovës dhe Dibrës. Më 30 gusht 1920, ky komitet aprovoi programin themelor prej tri neneve. 1. Me i dalë zot vetësundimit e tansis toksore të Shqipnis. 2. Me përdoruet çdo mjet për me liru Kosovën e Dibrën e çdo vend ku flitet Shqip e me bashkue në nësundimin e Shqipnisë lirë. 3. Në politik të mrençme me i dalë zot përparimit e bashkimit kombëtar. Në politik të jashtme, me e përkrah politikën e shteteve të mëdha që dyftohen me miqësi me Shqipnit lirë e me idealet e komitetit, i cili shkruhet në nenin 1 dhe 2. Më 14 maj 1921, Hasan Prishtina kërkon nga Këshilli Kombëtar që të autorizonte qeverinë e Shqipërisë që të përkujdeset me rëndësi të posaçme dhe për ata shqiptarët që ndodhen jashtë Shqipërisë, ndodhen në Stamboll, Rumaninë e Kosovë e Çamri. Do të angazhohet për hapjen e shkollave në Malsi. Në Këshillin Kombëtar, Hasan Prishtina kërkon që shqiptarët të reagojnë ndaj vrasjeve të panumërta, laçkiteve dhe shkatrimeve të fshatrave që i bënte Jugoslavia në Kosovë e Maqedoni dhe propozon të formohet një komision parlamentar, i cili do të shkonte në Rom, Paris, Londër e Washington për me u ankue verbalisht. Por ky zë kishte hasur në vesh të shurdhër në Këshillin Kombëtar dhe në Parlamentin e Shqipërisë. I pezmatuar nga këto ndodhi, Hasan Prishtina do të shkruan: Nuk di çka të them. Nuk kam gjë tjetër në dorë, veç se ti mallkoj ata që e penguan atë kohë vajtjen e komisionit në Paris. Sepse ai komision nuk të grinte zonën vetëm për njerëzit e therrë në Kosovë, po shpite djeguna e për planet e fikuna. Të kryesh punë të bash revolucion, nuk është gjë e lehtë ashtu si pandehet, por është një art, është një mjeshtri, është një gjë që duket vetëm në punë. Diletantizmi politik shqiptar u tregua në fillim të dhjetorit 1921, kur u ndërruan disa kabinete shqiptare. Pas atit të Ilaz Vrionit, u formua kabineti Pandeli Evangelit, pas taj i Qiazim Kocullit më 7 dhjetor. Kurse më 8 dhjetor 1921, Këshilli i Lartë i abesoi formimin e qeverisë Hasan Prishtinës si më i përshtatshmi, më i paanshmi dhe më i rëndësishmi. Dokumenti i pari Hasan Prishtinës si kryeministër ishte në përmbajtje, shpëtimi dhe përparimi atë dheut varen në qetsimin e bashkëveprimit të gjithë bashkëadhetarve. Kurse Luigi Gurakuqi të shkroi që të kthehet nga Roma dhe të merë ministrinë e mbrendshme, e Fan Nolit të merë drejtimin e ministrisë së jashtme. Kabineti i ri Hasan Prishtinës nuk i pëlqeu Ahmet Zogut dhe i vuri në lëvizje ish esadistët për të rrëzuar qeverinë. Andaj për të evituar gjakderdhjen, më 10 vjetor, qeveria Hasan Prishtinës jep dorëheqje. Me 22 vjetor, 1921, parlamenti shpalli marrjen e mandatit për 4 deputetët më revolucionar, Hasan Prishtinën, Hoç Kadriun, Ramiz Dacin dhe Ganis Trazimirin, me pretekst se viset që ata përfaqësojnë ishin në okupimin e Serbisë. Hasan Prishtina do të shprehet. Propaganda që janë të e ba disa gjindë me fjalët toske e gjegë, është të e rënu e themelet e shtetë. Prandaj, propozoj e insistoj të merren masat të rripta e urgjente kundër të gjitha tyne që janë të e ba këtë propaganda rëndimtare. Unë për e saptem të e ditë se na të gjithë jemi të bejt e këti adheu, me i gjuhë të bashkët nuk jam as tosk, as gjegë, por vetëm shqiptarë. Ahmet Zogu tani me e shpalli armik Hasan Prishtinën dhe
premtoi shpërblim prej 2000 franga ari për vrasjen e tij. Kjo u pa edhe me një rast kur ai dhe gruaja e tij Iqbale ishin rrethuar. Ashtu i rrethuar, Hasan Prishtina mori pushkën në dorë dhe shkroi testamentin se tërë pasurinë që kishte në Vuçitën, Prishtinë, Shkup, Selanik, Stamboll, Tiranë e gjetë i alin të shkollës Shqipe. Deri sa ai e shkroi testamentin, gruaja e tij Iqbalja e qau rrethimin me revole dhe bombë në dorë, doli para mecenareve zogist dhe u bërtiti. Largojuni këtej se këtu do i lini kokat tuaja, dhe se kjo shtëpi nuk ka njerëz që dorëzohen. Zan Prishtina pastaj do të kaloj një jetë partizane me plot rreziqe në shpellat e Gashit e Krasniqes deri në 26 tetor 1923, kur do të nxirret jashtë Shqipërisë. Atje Asali ka pas në Zebelisht dhe Habib Kukicin kësiltare. Habib i ka ditë 7 gjumë. E shkon të anijet aty. Qysh me hjek për këtu. Shkon pun të anijet, atje gjonë. Atje nuk me thonë dhe zhajtë, po të ashtë du të thonë. Që ka nga ku zemin me... Nga kusim e një aktorës trenit, pampura e në këtë nërë, me po, se gjellë. Po, pa e më e po i bletë ma gjepjes të i thetë dikush ma gjepër të. Ska me po që kemë një vlatë urnën. Oshë shumë i zuti. E kanë prej tina kam jetë kjo jetim. Së më duhet më borë një mjështë një të shmeqit në tonë. Atë, që shkoha më të qi me qitë në tonë. E të po, e të gjithë të folë gjuhë të urë, dhe saj se din, se rritë të shqiptarët. Bjerë ka morë asë i plungën që vyrë, dhe ja ka morë të vyrën, dhe ja ka unë ka cindu e me shqiptarët. Ka dalë se lëri. Masave kanë bra, e këmë ditë po se di. Qeveria e Shqipërisë në udhëheqjen e Zogut aso kohe kërkon të burgimin mbas edhe vrasjen e Hasan Prishtinës. Mirë po popullata e mbrojti dhe nuk e tradhtoi prisin e vet. Në 4 tetor 1923, prokurori i Shkodrës kërkon nga Ministria e Drejtësisë dërgimin e vendimit për vdekje kundra të pandehurit Hasan Prishtina. Gjithashtu vazhdojnë ndjekjet, torturat dhe bastiset e ataqeve të Hasan Prishtinës dhe bashkëpunëtorëve të tij. 26 gusht 1923 Hasan Prishtina dhe Hysni Curri, së bashku me 27 revolucionarë tjerë, shkojnë nga Shëngjini në Brindizi e preatje në Vjenë. Hasan Prishtina prej Vjenë kthehet në Selanik, pranë nënës së vet dhe vllajt Ymerit. Në 7 qershor 1924, kryengritësit e rrëzuan qeverinë dhe shumë zogist ikën në Jugosllavi, kurse formohet qeveria provizore ushtarake e Enolit dhe Bajram Currit. Në këtë kohë Hasan Prishtina merrej me pengimin e ratisjeve dhe shprëngulive të shqiptarëve të Greqisë në Turqi. Hasan Prishtina vazhdon aktivitetin diplomatik duke dërguar kërkesa e memorandume në lidhjen e kombeve, të cilat askush s'ka mundë t'i kundërshtoj me që ishin të argumentuara mirë. Më 2 mars 1925 vritet Luajgj Gurakuqi. Me këtë rast Hasan Prishtina do të thotë: do të vijë një ditë që monumentin tanë do të angrejmë në Shqipni. Atë ditë na e tregon gjaku i ty derdhën në rrugët e huja. Sot përkulemi me një respekt të madh para trupit tanë të shenjtë, e dikur do të përkulemi para ati monumenti. Në 29 mars 1925 vritet Bajram Curri në Dragobi. Nga vjeshtë e vitit 1925 deri në pranverë të vitit 1927. Hasan Prishtina me Iqbalen jetojnë në Zarë, ku vepronte një komitet revolucionar i shqiptarëve të ikur nga Shqipëria, Kosova e Maqedonia. Në 15 mars 1927, Hasan Prishtina i dërgoi një protest sekretarit të përgjithshëm të lidhjes së kombeve, Sir Eric Drummond, për gjendjen në Kosovë, ku kërkonte të merren masa për të ndihmuar një popull të shtypur e të torturuar. Hasan Prishtina edhe zgjetore të lidhjes së kombeve do i parashtroi memorandum, duke kërkuar të shqyrtojnë çështjen e ndalimit të shkollëve shqipe në Jugosllavi dhe çështjen e jetës së rënë të 20.000 emigrantëve kosovarë në Shqipëri. Ai shkon në Gjenevë
dhe me këtë rast do të takohet me shumë burshtetas. Kurse me ndihmën e Ilas Bejvrionit dhe Gjemail Dinos, ati i mundësohet të merë pjesë në mbledhen e lidhës së kombeve. Memorandumi nxirret zyrtarisht në PAH në prill të vitit 1929, pas 2 vitesh, duke i u dhënë mundësia për të përgjigjur diplomacisë jugoslave, se si të përgjigjet kërkesave të Hasan Prishtinës. Në memorandum, Hasan Prishtina ishte kundër kolonizimit të fshatrave shqiptar, kundër tatimeve të larta, kundër gulfatjes së lirisë së shtypit, kundër mos lejimit të tubimit të shqiptarve, ku shqiptarët nuk gëzojnë as liri minimal. A i kërkon të formohet një komision i cili do të hetoj gjendjen e vërtet në Kosovë, që të tregohet se lidhje e kombeve i shërben civilizimit njerëzor. Për sa të kthehet nga Gjeneva në dje, dërgohen disa atentatorë midis viteve 27-29 për ta likuiduar Hasan Prishtinën. Të gjithë atentatorët thuaj se ishin me detyra të dyfishta, zogiste dhe jugoslave. Hasan Prishtina, duke ndjek zhvillimet në Shqipëri, mendon se aty ka dy korrente, njëra pro-italiane dhe tjetra pro-sërbe, nuk përkrahte as njërën e as tjetrën. Ai nuk kërkon të asgjë më tepër për popullin e vet, përpos aq sa kishin fqinjet e Shqipërisë. Hasani tashmë ishte rrezik edhe për lidhjen e kombeve, sepse me kërkesat e tij e zbuloi rolin e tyre në padrejtësit gjatë ndarjes së Ballkanit. Nga ana tjetër, Ahmet Zogu dhe Jugosllavia do të inskenojnë procese gjyqësore kundër përkrahasve të Hasan Prishtinës dhe të Federatës Ballkanike në Tiranë, Shkup, Zagreb e Sarajevo. Angazhimi i Zogut që me trëllime të fajsoj Hasan Prishtinën bëri që më dy korrik 1928 gjyqi posaçëm për faje politike i Tiranës të merë akt vendim me të cilin Hasan Prishtina shpallet fajtor për rrezikimin e jetës së Ahmet Zogut dhe dënohet me vdekje, kurse ora e Shqipnisë do të shkruaj. Kjo është e pesta herë që Hasan Prishtina dënohet me vdekje, së pari i dënua nga turqit e ri, nga Esat Pasha, nga sërbët e tash nga Zogu. Por populli shqiptar të ky patriot ka ngul shpresat më të forta. Lëvizet kaçake midis viteve 1918, 1928 ishin në ndikimin e Hasan Prishtinës, i cili në një formë udhëhiqte me to. Kurse nga ana tjetër, veprimtarinë diplomatike e zhvillonte në qendrat evropiane. Dhe çdo aksion luftarak në Kosovë e mbështete edhe me veprimtari diplomatike në lidhjen e kombeve. Hasan Prishtina nuk ndaloi duke dërguar memorandume për gjendjen në Kosovë lidhjes së kombeve. Njërën ja drejtoj kryetarit të saj. Po të kryetar, mos harroni se çështja e pakicave është problemi më i madh dhe më i rëndësishëm i epokës sotme. Dhe se një zgjidhje e qëllume mund të siguroj paqen në Evropë, të i dhon lavdi lidhjes së kombeve. Nga ana tjetër, Ministria e Jashtme e Jugosllavisë u jep informacione të rrënshme komisionit, duke theksuar se shqiptarët nuk duan të arsimohen, se nuk kanë mësues dhe se ankesa e Hasan Prishtinës është e pa bazë, kurse Hasan Prishtina, nga ana tjetër, vjen në pas se kërkesat shqiptare për arsimim janë të shtypura, se shqiptarëve u morën pronat dhe u jepen sërbëve, malazezve dhe rusëve, dhe lidhje e kombeve le të dërgoj një komision në viset shqiptare në Jugosllavi dhe të bindet në këto. Hasan Prishtina hetoi qëndrimin anti-islamik dhe anti-turk të imperializmit evropian ndaj memorandumit të tij. Andaj aktivizoi tre priftërim autoritativ shqiptar të Kosovës për të firmos një dokument të cilin do t'ja drejtojnë lidhjes së kombeve më 5 maj të vitit 1930. Ky dokument u quajt peticion. Në këtë peticion thuhet: politika e Beogradit ndaj shqiptarëve mund të përmbledhet në dy fjalë. Të ndrohet me çdo çmim karakteri etnik i viseve në të cilat jetojnë shqiptarët. Afro 140.000 shqiptar janë shpërndarë në Turqi, Shqipni e Gjetk. Afro 800.000 deri në milion shqiptar, shumica musliman, jetojnë kompakt në Podgoricë, Beran, Novi Pazar, Morav dhe Vardar. Në fund kërkohet që lidhja e kombëve të angazhohet në zbatimin e traktatit me pakicën. Në peticion vihet në PAH veprimet e shtetit sërbokrato-sloven ndaj pasigurisë së jetës, ndekjes masive të shqiptarëve, mos sigurimi i lirisë, shprëngulja me dhunë, rëkufizimet e ndryshme të së drejtës personale, pasiguri e drejtës së pronës, mos respektim i të drejtave qytetare dhe politike,
pengim i përdorimit të gjuhës, mos respektim i të drejtës në shkollim e tjerë, duhet të ndërpritet. Në fund të peticionit thuhet se këtu janë paraqitur vetëm një numër i vogël i shembujve dhe i argumenteve, kurse ka edhe më mira shembuj tjetër, por lidhje e kombeve, edhe këto argumente do t'i ignoroj. Më 10 janar 1931 nga Konstanca e Rumanisë, Hasan Prishtina i shkruan lidhjes së kombeve. Gjendja e mjeruar e shqiptarve që jetojnë në Jugosllavi më detyron sërish me lutje që të përkrahni një popull të shtypur e të torturuar jashtë mase. Faktet janë komunikuar lidhjes së kombeve që më herët. Në bazë të kësaj shihet qartë se qeveria serbo-kroato-slovene nuk përmbush asnjë nen të traktatit nënshkrues i të cilës është. Memorandumi i 10 janarit të vitit 1931 është dokumenti i fundit me karakter diplomatik ndërkombëtar i Hasan Prishtinës. Pushteti i Austrisë filloi të akufizoi të ardhurat e pavarura Hasan Prishtinës me gjasë që ai të largohet nga Vienna. Drejtoria Federale e Policisë Austriake me 2 mars 1931 i jep dokument udhëtimi Hasan Prishtinës, kurse me 28 mars të njëjtit vit e nxjerr atë prej Austrisë, duke mos i lejuar të merrte me vete asgjë, mbas as grua. Nga Vienna, ai shkoi në Gjermani dhe u vendos në Munich. Megjithatë, më 3 mars të vitit 1931, sipas kërkesës së Iqbal e Prishtinës, i u lejua qëndrim 2 ditor në Vienë dhe kalim në Hungari, duke marrë disa gjëra dhe gruan me vete. Pastaj u kthye në Paris. Gjatë qëndrimit në Paris i vdiq gruaja Iqbalja. Për të, kjo ishte një goditje shumë e rëndë. Me këtë rast, në një letër që ai i shkruan zonjës Maria Urban në Vienë, shprehet: Unë e humba gruan time. Ajo vdiq. Më goditi një e keqe e madhe. Më dërmoi një e keqe e papame. Vërtet jam një fatkeq. Gjithmonë besoja se unë do të vdisja para saj. Ajo vdiq para me e tu e lënduën zemën time, e tu më lanë në një situatë të pamëshirshme. Ha, qëfar fati të mërshëm, qëfar goditje mizore. Nuk e di se si do t'jetë e mundshme të qëndroj kësaj qmendije, që po ma gryën zemrën në i mënyrë të pabesueshme. Nuk po gjej kur farë ngushlimi. Prej sot në kuptimin e plot fjalës jam fatkeq. T'fala borit tuaj, u apudhë sytë fëmive. Pranonin derimet e mija të përzemërta. Gjatë shtatorit dhe tetorit 1931, Hasan Prishtina gjendet në Gracë për të taguar me miqët e tij, por pas një kohe autoritetet e Vienës i përgjigjen në kërkesën e tij se nuk mund të të qëndroj më gjatë në këtë vend. Derisa ishte në Vienë, Hasan Prishtina i vendosi lidhjet miqësore me disë lëvizjet revolucionare shqiptare dhe macedonase, të cilën e udhëheqte Ivan Mihajlov, i mbështetur nga Bullgaria. Hasan Prishtina e kishte të qartë se me disë njerëzve që rrethonin mund të kishte edhe ndonjë mikrob vrasës. Pas qëndrimit në disa qendra balkanike dhe evropiane, më 3 korrik të vitit 1933, Hasan Prishtina kthehet në Greqi dhe vendoset te vëllai i vet. Në 21 korrik, me gjasa sipas rekomandimeve nga ana e autoriteteve greke, e lë banesën e vëllait dhe vendoset në hotelin Astoria. Në 19 korrik 1933, Ibrahim Çelo, pasi kishte kaluar 6 muaj në qendrat e Greqisë, Bullgarisë, Francës, Hungarisë, Zvicrës, i shkoi në Selanik. Pavonuar, vuni kontakte me Hasan Prishtinën, me të cilin ishin takuar në Francë, ku Çelo ishte prezentuar si fanolist dhe antizogist. Më 13 gusht 1933, derisa poshetisnin në rrugën Çiminski, Ibrahim Çelo i doli Hasanit pas shpine dhe e qëlloj me 4 plumb. Vrasja e Hasan Prishtinës nxiti reagime indignat, por edhe gëzime në qargjet e ndryshme politike, publicistike, balkanike e evropiane. Për vrasjen e Hasan Prishtinës do të shkruaj edhe ndonjë gazetë shqiptare, austriake, disa gazeta balkanase e evropiane.
disa vlerësime interesante për Hasan Prishtinën i bën avokati Ibrahim Çelës, i cili shkruan: "Dje u bë varrimi i viktimës në të cilën morën pjesë shumë shqiptar, dhe se kufoma ishte mbuluar me flamurin shqiptar." Hasan Prishtina ka luajt një rol të madh në jetën politike dhe kombëtare të vendit të Shqiponjë. Në informatat nga Beogradi nuk mungon të theksohet se me vrasjen e Hasan Prishtinës është zhdukur armiku më i rëndësishëm i politikës sërbe në Shqipëri. Veprimtaria revolucionare e Hasan Prishtinës është mishëruar në mënyrë natyrore dhe historike me fatin e shqiptarëve të Jugoslavisë gjatë viteve 1908-1933.